Të gjithë ju mund të bëheni pjesë e jona përmes faqes tonë të Facebookut, Instagramit dhe Twitterit, e gjithashtu edhe kanalit tonë zyrtar në YouTube me vetëm një emër, Prive Klan Kosova. Zjam ishte kënga e saj e fundit, që kishte edhe premierën tek ne. Zjam është edhe ajo vetë. Vjen për të ndezur skenën sonte këngëtarja jonë Flaka Krelani. Rekryojnë të fri, flot me dhe.